Dy gjergje të mdhenjë të historisë arbrore, nga Leonard Veisi. Për shansin tonë të madh, historia mesjetare e arbrorëve ka pasur burra trima, udhëheqës politik dhe strategu sharak që janë njohur në krejt Evropën, por dhe në Azinë e Vogël. Dhe nga historia e shkruar kemi mësuar se më i madhi ndër të gjithë është Gjergj Kastrioti. Por a është vetëm ai kulminacioni i historisë mesjetare kundër pushtimit osman dhe barrikade e Evropës së Krishterë? Po të lezosh në përreshta, historia na thotë se në fakt nuk është vetëm një Gjergj, ai i pari që për të tyt mban emrin Aleksandër për nderë të luftëtarit të madh Maqedonas, por edhe një Gjergj tjetër, që qëndresën për të mbrojtur Trojën e Principatës së Tij, i kishte nisur shumë vite para se Gjergj Kastrioti të shfaqej në Kruj dhe në 28 nëntor të vitit 1443 të ngrinte flamurin në Shqiponjën dy kreshe në kalan e saj. Ai është Gjergj Arianiti. Më ka intriguar gjithmonë emri Arianitit. Dhe kjo u thellua edhe më tepër kur në një intervistë të hershme tek konsumonim një kafe me profesor Aleksandër Meksin, i shquar në fushën e restaurimit të objekteve të kultit, më foli për madhështinë e Gjergj Arianitit, duke vënë shenja barazimi me heroin ton kombëtar Gjergj Kastriotin. Në kërkimet e mëpasme, Gjergj Arianiti u lartësua në figurë, falpunës së disa historianëve me emër, të cilët janë referuar në jo pak dokumentacione. Për emri Gjergj Arianitit, prej shumë e shumë vitesh është lënë në harresë. Madje pas vitit 1455, emri i tij zhduket nga vjetarët e historisë. Megjithse ai vdiq në vitin 1463, në mënyrë krejt të padrejtë, ai është njohur gjerësisht si Ati i Donikës, me të cilën u martuar Gjergj Kastrioti, dhe dukej sikur nuk ishte gjë tjetër veç se vjehri i princit të Epirit. Por është njohur edhe si Xhaxha i Mojsi Golemit të Dibrës, pjesëtar i Beslidhes së Lezhës dhe një nga gjeneralet më të aftë të Skënderbeut, me detyrën e komandantit të rojeve kufitare. Po pse? Këto ishin vlerat e vërteta të një luftëtari si Gjergj Arianiti. Edhe pse filmi artistik Skënderbeu nuk e lë pas dore figurën e Gjergj Arianitit, i cili e lëshon me bujari pozicionin e tij djalit të Kastriotëve, sipas artës, përsëri figura e tij mbetet e pasbuluar. Për të dihen fakte të përgjithshme, por pa kush është futur më në thellësi. Skënderbeu nuk ka qenë një fenomen i shkëputur në historinë arbrore. Ai nuk vinte nga Bushlloku. Madje Noli thotë se edhe princër të tjerë kishin arritur më parë të bashkonin shqiptarët në luftë kundër Perandorisë Osmane. Por më i dëgjuar i është koshoku dhe vjehri i Skënderbeut, Gjergj Arianiti Komnen Topia Golemi. Megjithatë, dihet se Gjergj Arianiti i bëri balli vetëm ushtrisë osmane. Në vitin 1432, Gjergj Arianiti thirret për të prirë revoltës popullore në një sër kryengritje që kishin shpërthyer në vend. Në këtë kohë, ai ishte 36 vjeçar. Gjergj Arianiti dhe ushtria e tij u ndesh me osmanët në Kurvelesh në 1433, ku i shkaktuan ushtrisë perandorake të parën disfat në përballje me forcat arbrore. Mes viteve 1432-1434, Gjergj Arianiti korri fitore të një pasnjëshme. Arianiti i Komnenit fitoi një lavdi të shkëlqyer duke bërë vepra të përkujtueshme dhe që aher u bë njëri i dëgjuar. Fama e tij si mbrojtës e krishterimit kundër turqëve u përhap në të gjithë oborrët e Evropës, hoqi vërejtjen e Evropës së krishterë mbi Shqipërinë për herë të parë dhe lartësoi emrin shqiptar në sytë e Perëndimit. Të shkruante fanoli tek historia e Skënderbeut. Që botimin e parë kanë shpërshkronjën diellit të Bostonit në vitin 1921. Në vitin 1944, Gjergj Arianiti u fut në Beslidhen e Lezhës, që u mbajt në kishën e Shënkollit, dhe pas kësaj do të luftonte bashkë me Gjergj Kastriotin. Gjergj Arianiti njihet me disa emra. Emrin e vërtet e ka Aranit Komneni, por më së shumti njihet si Gjergj Arianiti. Mirpo ai ishte edhe Guljem Arianiti, ishte edhe Gjorgj Arianiti, por është njohur dhe me trajtën slave të mbiemrit si Golem Arianit Komnenovic. Në legjendat popullore thrasin Gjorg Golemi. Në bustin e tij vendosur në qytetin e Librazhdit shkruhet Gjorgj Golemi Arianiti. Ndërsa emrin e tij të plot në veprën e Nolit, Historia e Skënderbeut, sipas asaj që ai ka shkruar në original, është Gjergj Arianit Komnen Topia Golemi, që po sipas tij ishte princi i Kaninës, i Himarës, i Çermenikës dhe i Shpatit në jug. Një referat i profesor Dimitër Shuteriqit mbi këtë temë hedhë edhe shumë dritë. Por materialet për Gjergj Arianitin nuk mungojnë. Në këtë mënyrë, sot mund të themi padroj se nuk ka vetëm një, por dy Gjergja të mdhenjë, Gjergj Arianiti dhe Gjergj Kastrioti, por që gjerësisht njëtë historie e njërit për tyre, e Gjergj Kastriotit. Në fakt, zbulimi i tërësori historisë Gjergj Arianitit nuk do të aspekte as pak rolin e madh të kryeheroit Gjergj Kastriotit, dhe kjo do të bënte shumë të tepër nder shqiptarve, sepse deri tani është folur për 25 vite të qëndresës së Gjergj Kastriotit, kur më parë se ai të futi në rol si kryekomandant i ushtrisë, një tjetër Gjergj do të bënte ball hordhive osmane me pa shtrimëri dhe pa u thyer asnjëherë për 35 vite me radhë, dhe ishte Gjergj Arianiti. Në një punim të tij, Gjorg Golemi, midis legjendës dhe historisë,
studiuesi skrupulos Dimitër Shuteriqi, thotë se ka qenë një qendrese lavdishme 35 vjeçare, më gjatë se ajo që udhëhoqi Qerç Kastrioti, gati 25 vjeçare në vitet 1443-1468. Dy ekspedita rresht kundër Aranitëve i drejtoi vetë sultani. Profesori Franz Babinger, Universiteti të Muniut, që njihet edhe si autori i librit Fundi i Arianitëve, në një ligjërat të tij shprehet: Qerç Arianiti, figura e të cilit duhet vumë të drejtë krahas me atë të dhëndrit të tij Qerç Kastriotit. Deri tani, Qerç Kastrioti mban titullin e madh të heroit kombëtar, sheshi kryesor në qytetin e shqiptarëve Tiranë, por dhe në Prishtinë mban emrin e tij. Në Krujë gjithashtu ka një monument madhështor kushtuar Qerç Kastriotit. Në shumë qytete të Evropës dhe në Amerikë ka buste për nder të tij si dhe emërtime rrugësh. Qerç Arianiti pothuaj nuk ekziston, ndërkohë që ai meriton edhe një titull të lartë dhe një monument dinjitos. Por ai përfaqësohet vetëm një bus në qytetin e Librashtit, meqense kjo tredh mendohet se ishte edhe qendra e zotrimeve të tij. A është e drejtë kjo? Përse të kemi vetëm një, kur mund të kemi dy Qerqa të mëdhenj? Përse të mos e bëjmë përpjekjen për të lartësuar emrin e Qerç Arianitit, për të treguar se në luftrat mesjetare të Arbërisë nuk kanë munguar burra trima dhe mement, dhe se në këtë kuadër nuk kemi të përfaqësuar vetëm nga një njeri, sepse realisht ne kemi më shumë se një të tillë dhe nuk kemi pse sforcohemi për të lartuar të paktën edhe një emër tjetër? Si që bëjnë ato vende pa heronjë, që ngrenë monumente deri në qiell heronjve, mite, sepse heronjët e vërtet u mungojnë.